Valet të nxehtit që ka përfshirë vendin tonë të sjellë temperatura shumë të larta gjatë kësaj jave, duke bërë që deri në datën 30 qershor të regjistrohet vlera 39 gradë Celsius. Ndërsa ditët e para të korrikut pritet që temperaturat e ajrit të ngjiten deri në 40 gradë. Meteoal bën të ditur se pritet që qytetet në zonat e ulta do të jenë ato që do të regjistrojnë edhe vlerat më të larta, konkretisht në qarkun e Elbasanit dhe Gjirokastrës temperatura do të regjistrohen nga 40 në 41 gradë. Përsa i përket orëve të mëngjesit pritet që të ketë rritje të ndjeshme. Dita e sotme ka regjistruar 13 gradë, por deri në fundjavë pritet që vlerat minimale në zonat malore të regjistrojnë 17 gradë Celsius, ndërsa në zonat e ulta do të luhaten në 24 gradë Celsius. Përsa i përket kushteve atmosferike, orët me diell do të jenë të shumta, por gjatë mesit të javës kemi kalime të pakta të vranësirave që më të dukshme do të jenë në zonat malore, duke rrezikuar ishje të pakta dhe të izoluara shiu.